Do me thonë, unë veç një fjali ta thom kushtim. E ka bajt kryeqytetin me ndihmën e këtyre. Po, me rëndësi është që ta thom një, një fakt. Lëvizja Vetëvendosje, si parti që e quajnë veten parimore, mhm. i ka braktis dy njerëz e saj ma të ndershëm, që i ka pas në garë për Faton Pecin e listës Guxo. Dhe kjo ka me kushtu shumë kësaj lëvizje në kryeqytet, po dhe në nivel qendror. Për arsye se Hajrullah Çekun dhe Artan Abroshin, Albin Kurti i ka braktis që të dytë. Dhe është marrë vetëm ekskluzivisht me Mitrovicë. Dhe kjo fakt s'mundi me mohu kërkush. Nëse kjo është pak spin. Asnjë lloj ndihme, asnjë lloj suport i Çeku në Prishtinë, dega e Prishtinës që ka unë përkundrazi e kanë pengu. Ja, si pasojë logjike edhe Glaukun pra e paska djeg Albini. Po Albini, Albini është lider, Albini është lider pragmatist i ka me djeg krejt me ra. E ç'është po? Edhe Nezirit ka me ardhë rani një ditë, mu djeg. Edhe ai ju djeg ju gjunës, zoti Kraku, te politikat Albin Kurtit nuk ka humanizëm.